Të nderuar shikues, në studion e ditarit tashmë jemi rikthyer me sekretarin për çështjet zgjedhore në Partinë Demokratike, zotin Ivi Kaso. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Zoti Kaso, dje punuat ndarazi, njëkohësisht me Komisionin e Posaçëm për reformën zgjedhore dhe grupi i punës së Partinë Demokratike në të njëjtën orë po zhvillonte paralelisht punën duke kristalizuar propozimet e saj. Propozimet tuaja kryesisht I kemi njohur përmes atij propozimi që keni dorëzuar në tryezën e OSB-s. Megjithatë, dje ekspertët të cilët ishin në Komisionin e Reformës Zgjedhore dhe zoti Gjiknuri dolën edhe me disa propozime dhe sinjale të reja. A ka ndryshuar diçka në qëndrimet tuaja në orët e fundit dhe si I shihni ato? Besoj që qëndrimi I opozitës bashkuar edhe Partisë Demokratike në veçanti si forca lider e koalicionit opozitës bashkuar është konsekuent me atë çka është thënë kohët e fundit edhe veçanërisht nga ana jonë qëndrimi I mbajtur në tryezën e thyrë nga OSB-ja, përsa I përket në radhë të parë angazhimit të plot dhe të pakushtëzuar për të bërë një reformë zgjedhore të vërtet, çka përbën edhe prerogativën tonë kryesore për të ecur përpara me hapa domethënës në rrugën e integrimit. Së dyti, desha të theksoj që nuk është një punë që ka filluar dje ashtu siç ndoshta edhe mund të jetë pasqyruar në media, por është një punë konstante, e cila ka filluar prej muajsh tashmë, që në momentin që opozita e bashkuar ka shpalosur qëndrimet e saj dhe platformën e saj për çlirimin e zgjedhjeve dhe për ndërhyrjet domethënëse, që do të mundet që standardet zgjedhore të kthehen në standardet të gjithpranuara dhe në standardet bazë të OSB-s, standarde për të cilat jemi përkushtuar zyrtarisht si vend antar I OSB-s. Dhe që nga momenti që neve vitin e kaluar kemi shpalosur platformën me propozimet tona, me zgjidhjet tona për sa I përket aspekteve të rëndësishme të reformës zgjedhore, flas tu për votimin numërimin elektronik, flas tu për financimin e partive politike, masat drastike kundër shitblerjes votës dhe aspekte tjera që mund të prekin edhe sistemin zgjedhor, ka qenë një punë e pandërprer duke marrë inpute në radhë të parë edhe nga aleatët tanë, por edhe nga shoqëria civile dhe nga ndryshimet, le të themi, të fundit të qëndrimeve të gjithë aktorëve politik, pasi ne I qëndrojmë asaj çka kemi thënë që zgjedhjet janë për të gjithë aktorët dhe reforma zgjedhore duhet të jetë gjithë përfshirëse, pra sepse vendos rregullat e lojës në të cilat të gjitha palët duhet ta gjejmë vete dhe ka qenë një punë në vazhdim siç ishte edhe tryeza e dieshme që do të pasohet edhe me tryezat e tjera javën e ardhshme. Në vazhdimsi, ndërkohë që po punoni edhe vetë me grupet tuaja të punës, si ishte faza e parë e draftamendimeve që dje u prezantuan nga ekspertët në komision? Neve kemi thënë që reforma zgjedhore për të qenë gjithëpërfshirëse ka nevojë jo vetëm për ndryshime legjislative, të cilat duhet të prekin shumë aspekte të ligjit ose të ligjeve aktual, pasi një komponent për shembull financimi I partive politike nuk rregullohet vetëm kodin zgjedhor, por rregullohet edhe në ligjin për financimin e partive politike, ose për shembull nëse do të prek aspekte të tjera domethënës siç ka të bëjë sistemi, do të kërkojë ndërhyrje jo vetëm kodin zgjedhor, por do të kërkojë ndërhyrje madje në nivel kushtetues. Dhe jemi duke qasur të gjitha aspekteve domethënëse të reformës, të gjitha problematikave të mëdha me bloqe. Ashtu siç edhe sekretari I përgjithshëm që drejtoi tryezën e dieshme tha dhe për mediat, kemi përfunduar një punë e rëndësishme për sa I përket dy bloqeve të para, pra jo vetëm kristalizimi I qëndrimit tonë, të cilin e kemi shprehur edhe më përpara për sa I përket votimit dhe numërimit elektronik, të cilin neve kemi përkthyer në zgjidhje teknike dhe në dispozita ligjore përkatëse që bëjnë të mundur implementimin, por edhe një aspekt tjetër I rëndësishëm që është financimi I partive politike dhe transparenca e fushatës zgjedhore e partive politike në periudhë zgjedhore në veçanti, por edhe në përgjithësi edhe në periudhë jo zgjedhore. Që ishte edhe pjesë e draftamendimeve të cilat u prezantuan dje dhe për ato po ju pyesja. Për dy komponente kryesore, le të themi, ka përfunduar një punë relativisht voluminoze, janë hartuar dispozitat përkatëse për ndërhyrjet të cilat janë të domosdoshme në këtë fazë të reformës. Sigurisht është një punë që është në vazhdim në përsosje, pasi çdo input që vjen në kuadër të rritjes standardeve sigurisht do të përkthehet në amendime, por le të themi për dy nga bloqet kryesore të komponentëve të reformës jemi në një pozitë ose në një stad shumë të mirë dhe do të vazhdoj puna e grupeve dhe në grupeve përkatëse të punës në kuadër të tryezës së ekspertëve të opozitës bashkuar për të adresuar edhe çështjet e tjera dhe shumë domethënëse të reformës të cilat Zoti Kaso, ju pyes për mundësinë e ndryshimit të qëndrimeve për shkak të propozimeve të dala dje. Ishte bashkryetari I Komisionit Posaçëm për reformën zgjedhore, zoti Gjiknuri, I cili ndër të tjera dha një sinjal që me sa duke ju adresoi juve. Fliste për një gjysmë qeverie teknike që ka qenë një nga kushtet tuaja, por e vën me një emër tjetër, një kufizim të kompetencave ose rrudhje e kompetencave të administratës publike 6 muaj para zgjedhjeve dhe më shumë pesh për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. A ka ndonjë lloj peshe në vendimarrjen dhe refleksionin tuaj ky propozim?
sa real ju duket, a do të mund ta shqyrtoni? Sigurisht ne jemi të hapur të shqyrtojmë të gjitha propozimet e thash të vërteta që vijnë për të dhënë zgjidhje të vërteta. Propozimi ose ajo çka është paraqitur nga zoti Gjiknuri dje si një arritje e madhe e draftit të Partisë Socialiste në këtë aspekt, nuk besoj që përbën ndonjë risi ose ndonjë aspekt domethënës, kjo vetëm për faktin sepse kufizimet të cilave ai u referohej kanë më shumë karakter të pasqyrimit, le të themi, të aktivitetit të qeverisë nëpër media, pra të konfundimit ose mos konfundimit të aktiviteteve qeveritare me aktivitetet të partisë politike, siç është Partia Socialiste, që është partia në pushtet. Unë e kuptoj edhe konfuzionin e tyre, sepse ata si qeveri janë mësuar që pjesën më të madhe të punës, ose pothuajse gjithë punën ta bëjnë për media. Pra, fakti i mos reklamimit të një punë të vogël tyre në media u duket sikur nuk kanë asnjë lloj kompetencë dhe kjo është një konfuzion, një interpretimi juaj apo është kjo qasja reale që sjell Partia Socialiste? Është qasja e tyre e qeverisjes. Ata mendojnë se një punë po bë dhe po doli në media, atëherë është bërë punë. Pra punët janë mësuar si qeverit i bëjnë vetëm në media dhe një kushtëzim i tillë në media që është krejt i natyrshëm dhe një kushtëzim i natyrës të ngjashme ekziston tashmë edhe në kodin zgjedhor, duket sikur heqin nga vetja kompetenca që në fakt i kanë dhe i keq përdorin, siç ka thënë dhe raporti Odirit, pasi nuk ka asnjë zgjidhje të vërtetë për sa i përket kufizimit të kompetencave, abuzimit të resurseve të qeverisë vërtet në funksion të fushatës elektorale. Pra qeveria vazhdon të jetë e lirë që fondet qeveritare t'i çojë ku të dojë për fushat, të bëjë çfarë veprash të dojë me impakt elektoral. Se ky lloj konfuzioni me informacionin servohet qëllimshëm për ta prezantuar si një arritje. Unë nuk e di, a është e qëllimshme kjo për ta prezantuar si një arritje, dyshoj që mund të jetë e tillë, ose është pikërisht mentaliteti i forcës në pushtet, e cila, siç e thash më përpara, gjithë punët i bën për media dhe nuk bën asnjë punë për qytetarët e këtij vendi. Jemi mësuar tashmë për 6 vjetësh me këtë leitmotiv. Ka shmangë edhe nga komplekset, të tilla e ka quajtur, të cilat mund të ketë opozita dhe Partia Demokratike, duke u propozuar që të keni si ndërmjetësues OSB-n, ndërkohë që po punoni edhe vet për të dorëzuar ato amendime dhe propozimet tuajt. A vlen ky propozim? Unë nuk besoj që opozita e bashkuar ka ndonjë kompleks, dhe këtë të gjithë shqiptarët e kanë parë në momentet kur opozita e bashkuar, për sa i përket kësaj teme, theksoj këtu që prej 6 vjetësh tashmë ka qenë opozita e bashkuar që ka ngritur zërin mbas çdo palë zgjedhjesh të dështuara, mbas çdo palë zgjedhjesh standardet e cilave kanë ardhur duke u rënuar për një reformë zgjedhore të vërtetë. Kemi ne 6 vjet që themi hajt të ulemi të bëjmë një reformë zgjedhore të vërtetë, janë pikërisht ata që nuk kanë dashur kurrë dhe që sabotuan dhe komisionin e fundit të reformës zgjedhore. Megjithatë, opozita e bashkuar pa asnjë lloj kompleksi dhe me një qasje gjithë përfshirëse dhe sigurisht në të mirë të vendit dhe në të mirë të standardeve zgjedhore të këtij vendi, sa herë që është thirrur në një tryezë të vërtetë, siç ishte tryeza e fundit të OSB-s, ka shkuar, ka shpalosur platformën e saj, qendrimet e saj. Dhe në këtë mënyrë do të vazhdojmë të ecim pavarësisht ftesës së sinqertë ose jo të mazhorancës. Askush nuk na pengon, askush nuk na pengon. OSB-n në këto kushte kur ju nuk uleni në tryezë me komisionin dhe nuk e njihni atë? Po nuk besoj që mund të reduktohet thjesht, domethënë qëllimi i këtij ushtrimi opozitar, le të themi opozitës bashkuar për hartimin vetë të amendimeve ligjore të nevojshme, thjesht në një pasqyrim të tyre drejt OSB-s në mënyrë që t'ia përcjellin palës tjetër. Zoti Kaso, por atëherë pyetja si do ta jepni kontributin, sepse keni pasur një propozim për një strukturë të re me garanci dhe monitorim ndërkombëtar që me sa duket është injoruar deri më sot. Dhe vetmi alternativë mbetet duket propozimi i zotit Gjiknuri ose të rini jashtë. Dakor. Atëherë më lejoni që ta ilustroj qëndrimin. Neve jemi për të dhënë zgjidhje të vërteta. Kemi dhënë një propozim të vërtet palës tjetër dhe ndërkombëtarëve, i cili është pritur mirë nga partnerët tanë ndërkombëtar dhe nuk ka patur deri më sot ndonjë reagim domethënës nga pala tjetër. Sigurisht kjo nuk na pengon që neve të japim zgjidhjet tona. Neve platformën e kemi për shqiptarët, e kemi për gjithë forcat politike në vend, pavarësisht qofshin ato mazhorancë, qofshin ato opozit, qofshin ata aktorë që kanë kohë në skenën politike, qofshin ato forcat sapo krijuara. Prandaj, opozita e bashkuar do të vazhdojë në rrugën e saj, kristalizimin e qëndrimit, hartimin e amendimeve të veta, shpalosjen e alternativës së vet edhe për reformën zgjedhore përpara shqiptarëve në radhë të parë, sepse neve bashkëbisedimin dhe detyrimet si opozit i kemi në radhë të parë përpara shqiptarëve. Dhe atyre do të shpaloset në radhë të parë platforma jonë, zgjidhja jonë dhe drafti jonë përkatës, do të shpaloset partnerëve dhe miqve ndërkombëtar të cilët na kanë ndihmuar dhe na kanë asistuar dhe do të shohim më pas nëse pala tjetër do të ketë ndonjë reagim të vërtetë drejt përqasjes së zgjidhjeve të tyre sipërfaqësore, siç e pam edhe dije që janë shpalosur në media, drejt zgjidhjeve të vërteta të cilat neve jemi duke i hartuar. Edhe para faktorëve ndërkombëtar, siç e thatë edhe ju, megjithatë ata ju thanë bëheni vetë, është e domosdoshme në këtë moment. Nga ana tjetër ajo do të finalizohet pikërisht në atë tavolinë të komisionit të posaçëm për reformën zgjedhore, ku ju nuk jeni aktualisht dhe keni
një tryezë ose një tavolinë ku mund të jeni vetëm si vëzhgues? Komisioni i posaçëm për reformën zgjedhore më lejoni ta përsërisë, kam thënë këtu në këtë studio, dhe përsërisë është një forum irelevant për sa i përket reformës zgjedhore. Është një instrument i parlamentit dhe siç e kemi theksuar në qendrimin tonë, reforma zgjedhore nuk e bën parlamenti, sepse nuk bëhet për parlamentin, bëhet për shqiptarët në radhë të parë, për zgjedhësit, pra siç e thotë SBA duhet mbajtur në konsiderat interesi zgjedhësve, dhe më pas ata që e finalizojnë rregullat e lojës janë aktorët të cilët do të futen në garë që janë forcat politike. Bëhet për të gjitha forcat politike në kushtet kur kemi një parlament monokratik që dominohet nga një forcë politike, nuk është fair dhe nuk mund të jetë e logjikshme dhe e pranueshme për çfarë do lloj force tjetër politike që reforma zgjedhore të kryhet në mënyrë të njëanshme vetëm nga një forcë politike nëpërmjet një instrumenti të saj siç është parlamenti tashmë, i gjithë i dominuar prej saj, dhe Komisioni i Reformës Zgjedhore. Pra ky si komision, ne e kemi thënë që në krye të herës ka humbur legitimitetin, nuk është një forum i ligjshëm dhe çfarë do lloj produkti i tyre ne e konsiderojmë një produkt irelevant, jo si produkt parlamenti, po si produkt Partisë Socialiste. Si i tillë edhe është, siç ka qenë drafti i para një viti që u ripropozuar ditët e fundit pas një lloj ndryshimi. Tani ne themi, hajde bëjmë zgjidhjet tona, japim zgjidhjet tona, i bindim shqiptarët që zgjidhjet tona janë zgjidhjet e vërteta për të cilat ka nevojë zgjedhjet në këtë vend. Bindim ndërkombëtarët që neve kemi seriozisht çështjen e adresimit, jo vetëm të rekomandojmeve të Odirit, por edhe të problemeve të tjera nga të cilat vuajnë zgjedhjet në këtë vend. Dhe më pas shohim se cila nga palët do të përqaset me qëndrimin për t'i dhënë zgjedhjet e vërteta. Por zgjedhjet duhet të adresohen diku. Zotin Gjiknuri e keni akuzuar si gjyknuri i dosjes 184, ka ofruar të tërhiqet dhe ju e dini këtë propozim ka qenë edhe publik. Ditën e djeshme ju ofroi një gjysmë qeverie teknike, ju tha se amendimet tuaja do të pranohen, prandaj ju pyes, a është ky juaj një qëndrim pengues dhe barikadues? Unë nuk shoh në asnjë hap të bërë nga opozita e bashkuar një qëndrim frenues ose vonues të reformës. Neve jemi duke vënë në këtë ushtrim jo vetëm ekspertizën tonë më të mirë, jo vetëm zgjidhjet tona më të mira, në mënyrën se si ne i mendojmë që do të jenë më të mira në këtë vend, por mbi të gjitha një vullnet të pastër politik, të shprehur jo vetëm me fjalë, por të shprehur me veprime konkrete, se ne e kemi seriozisht me reformën dhe nuk duhet humbur as një minutë kohë për t'i dhënë zgjedhjeve në këtë vend zgjidhje të vërteta. Zgjidhje të vërteta që si tilla duhet të shpalosen përpara shqiptarëve, duhet të pranohen nga të gjitha forcat politike dhe duhet të paraqiten partnerëve tanë ndërkombëtar si zgjidhje të vërteta. Theksoj këtu që para një viti Partia Socialiste ka tentuar që të bëjë një reformë zgjedhore të njëanshme, të cilën Bundestagu Gjerman në kushtet e veta e rrëzon dhe thotë që drafti i njëanshëm i propozuar partnerëve ndërkombëtar është i pamjaftueshëm dhe si i tillë duhet shihet me kontributin e të gjitha forcave politike, të ribëjmë rregullat e lojës në mënyrë që të gjithë ta ndjejnë veten të garantuar në mënyrë të barabartë dhe më pas partnerët tanë ndërkombëtar janë të gatshëm jo vetëm të na asistojnë me ekspertizë, por dhe të certifikojnë, le të themi, standardin të cilat zgjedhjet e ardhshme do të mbahen. Kështu që gjithë qasjen e opozitës bashkuar ndaj reformës e shoh një qasje pozitive, një qasje që ashtu siç kemi vënë edhe nga reagimet e ditës së djeshme, është përshëndetur edhe nga përfaqësuesit e faktorit ndërkombëtar në vend. Edhe mbetemi tek qasja e opozitës pikërisht dhe kontributi që do t'i jap për këtë reformë, keni përmendur vazhdimisht edhe ditën e djeshme votimi dhe numërimin elektronik, megjithatë duhet ju pyes cili është varianti juaj edhe për votën e emigrantëve, për votën e diasporës. Sigurisht çështja e votës së emigrantëve është një çështje e cila është diskutuar në momentin që Komisioni i Reformës Zgjedhore funksiononte me përfaqësim të barabartë të mazhorancës në parlament dhe të opozitës në parlament. Ashtu si dhe vota e emigrantëve e cila, ashtu si dhe votimi dhe numërimi elektronik, zgjidhjet teknike të cilit janë një masë shumë të madhe të dakordsuar, mund të themi rreth 80-90% dhe zgjidhjet teknike të dhëna në tryezë kur funksiononte Komisioni i Reformës janë të dakordsuara, është dakordsuar në parim edhe votimi e emigrantëve në momentet kur ky diskutim bëhej serioz, bëhej hapur dhe mbi të gjitha bëhej me asistencën e partnerëve tanë ndërkombëtar në tryezë. Si parim, kemi dhënë dakordsinë tonë në tryezën e Komisionit të Reformës, siç e thash, kur ky funksiononte, që kjo çështje të shihej me seriozitetin e dur dhe të merreshin gjitha masat teknike, pasi nuk është një ushtrim i lehtë. Shohim që vende me demokraci mjaft më të përparuar se vendi ynë, vendet të cilat e kanë implementuar këtë sistem prej vitesh, kanë akoma shumë aspekte për të perfeksionuar, sidomos kur flasim për numra signifikant emigrantësh të cilët ndodhen jashtë vendit dhe votat e tyre do të ketë një impakt të madh në rezultat.
Kemi shprehur dakordsinë tonë që kjo çështje ta adresohet, por kemi kërkuar ekspertizën më të mirë teknike, e cila deri në momentin që kemi diskutuar gjithë palët ulur rreth një tryeze, ka qenë e dhënë dhe sigurisht presim që të vazhdojë. Zoti Kaso, çfarë për plagën e madhe të shitblerjes së votës, një tjetër rekomandimi adresuar ndër vite në adresë të Shqipërisë, a mjafton kompetenca ose mekanizmi që jepet kryetarit Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për ta shëruar këtë plagë? Unë besoj që zgjidhja e dhënë në draftin e një-anshëm të vitit kaluar dhe e ripropozuar në tryezën e dieshme të Komisionit të Reformës Zgjedhore, nëse nuk gaboj, pasi drafti ka qarkulluar që para 2 ditësh, është, më lejoni ta them, është një zgjidhje qesharake, pasi askush nuk mund besoj që partia ose forca politike, mazhorancë e sotme, e cila e ktheu në sistem shitblerjen e votës, për këtë mjafton të lexojmë rekomandimet e Odirit për zgjedhjet që kur ka filluar të organizojë kjo mazhorancë, se në çfarë niveli prioritar është ngritur rekomandimi për të marrë masa serioze për të adresuar problemin e shitblerjes së votës, pra zgjidhja jepet thjesht me një vetë deklarim të kryetarit të partisë, në këtë rast kryetarit të mazhorancës, i cili impenjohet solemnisht përpara shqiptarëve që jo vetëm nuk do të blejë vota, por dhe antarët e tij të kryesisë, të cilët janë kapur me zë dhe me figurë, duke folur me banditët, duke bërë presion policisë, duke bërë presion administratës që të vjedhin dhe të blejnë vota, është qesharake zgjidhja që kryetari i partisë tyre impenjohet solemnisht që nuk, jo vetëm ai nuk do ta bëjë, por do të ndalojë dhe ata persona pra antarët e kryesisë vetë. Sa serioze është propozimi ka shi akuzave tuaja për një KQZ të kapur? Qasja e tyre nuk është fare serioze, askush nuk mund besoj as më naivi shqiptarëve që Edi Rama që qëndron pushtet me vota të blera, me vota të vjedhura, do të angazhohet që në zgjedhjet e ardhshme nuk do të blejë vota. Zgjidhja jonë e cila kemi dhënë shumë më praktike dhe shumë më serioze, kemi folur që shitblerja e votës të kthehet në krim të rëndë dhe të kalojë në kompetencën e SPAK-ut dhe të Byros Kombëtare të Hetimit, siç e kemi thënë që janë organet të cilat kanë kompetencën dhe vullnetin politik dhe vullnetin, profesional dhe pavarësinë e mjaftueshme për ta ndjekur atë në çfarë do lloj niveli, ashtu siç kërkojnë dhe partnerët tanë evropian. Që duket shumë larg propozimit fillestar që është partia në Komisionin e Reformës. Kemi mbajtur një qendrim që është një institucion tërësisht delegitimuar dhe këtë nuk e thot tashmë vetëm opozita. Mjafton të lexojmë raportin e Odirit për zgjedhjet e fundit, kur Komisioni Qendror i Zgjedhjeve konsiderohet si një institucion tërësisht i kapur, tërësisht në shërbim të njerëz palë politike, i cili ka dalë krejtësisht jashtë kompetencave të veta, i cili dhe vazhdon dhe sot jetë në paligjshmëri, pasi nuk është mbledhur, nuk ka dënjuar të mblidhet as edhe një herë të vetme për të marrë masa ose të paktën për të mos marrë masa, por për të shprehur një qëndrim mbi një dekret në fuqi të Presidentit të Republikës, i cili sanksiononte datën 13 si datë zgjedhjesh. Pra kemi të bëjmë me një institucion tërësisht të kapur, i legjitim, i cili do të riformatohet, më besoni, në një mënyrë serioze. Zoti Kaso, ju falenderoj që ishit sot këtu. Faleminderit juve për ftesën.